derë edhe ma shumë për me pa mundësit për Avignon. Se kur flet ai ka fol kritika. Po sigurisht. Kritika franceze, kjo është mrekulli, ëh. Kështu që ai ka bën një krahasim të jashtëzakonshëm të shfaqjes me shfaqjet që janë të nivelit botnor, pra e ka quajt si shfaqje e niveleve të larta botërore, kështu që për ne ka qenë shumë krenari. Faktikisht unë e takova kam pas rast me taku dhe përpara në punë të mia të ndryshme edhe jashtë vendit. Po nuk ma morri mendja se do të vi, sepse ka njerëz mjaft ngjeshëm edhe zakonisht ta personalitete është pak e vështirë me i pas. Sigurisht. Po fatbarësi ishte sigurisht prezantimi në Paris, një mundësi ma shumë sepse ai jeton në Paris. Erdhi aty. Edhe për ne ishte shumë kënaqësi. Përveç kësaj ka pasur mysafir tjerë të rëndësishëm, cilët gjithë me radhë kanë shprehur mirënjohjen që sidomos shqiptarët që jetojnë dhe veprojnë atje, mirënjohje për punën, për djersën, për gjithçka kemi arrit me ballë me çu shfaqjen në Evropë, në Paris, në kryeqendrën e Europës. Një sakrificë e jashtëzakonshme e profesorit, qendrëstar siç është profesori, që nuk hiq dorë në asnjë mënyrë, sepse me thënë drejtën mas gjithë këtyne ma shtove një fjalë të bukur. Në të ardhmen kam e lajmëru as profesor, as doktor, po qendrëstari në sret plana. I shkon. Për shkak të vështirësive që kemi pas kemi gjetë mbështetjen e duhur në institucione, është një fatkeqësi e madhe. Faktikisht është dëshpëruese, po jo për me hek dorë. Asnjë mënyrë. Kjo veç e rrit vullnetin që me shku përpara, po kur më rrim çat pik, ka qenë 2-3 herë që i kam thënë profesorit, hajde po e lam këtë punë, edhe nëse është në këtë pik, po e lam se s'kemi qysh është pak e vështirë. Po absolut profesori nuk ka hiq dorë dhe nuk ka dashur as me dëgju për atë pjesë. Po sigurisht këtu duhet me i falenderoj edhe ekipën komplet, që janë treguar shumë mirëkuptues edhe kanë qenë gatshëm edhe shumë bashkëpunues që na me arrit me u prezantu atje. Na atje në qëllim kështu shpirtënor, patriotik pse jo? Sigurisht. Artistik normal për me shku edhe me. Ju po vazhdoni rrugën e dëshmisë. Pikërisht. E një dëshmie që akoma është e pamjaftueshme për fat keq edhe për plot pjesë edhe të perëndimit, se liria jon është e merituar, e dëshirueshme dhe e meritueshme në çdo moment. Në Evropën e civilizuar, një popull përjeton të robërinë në vitin 1999 akoma. Ishte rënd. Po që të jemi konsekvent dhe me historinë tonë, do të bëjmë kështu absolutisht çush po bën profesori, si po bëni ju, edhe për plot të tjerë, do të ishte shumë më e rëndësishme. Ai dini që me patjetër Roberti ndoshta dhe ka dëgju, pas një filmi të realizuar në Afrikën e Jugut, kur populli i mirë zezak e realizon për apartheidin, normalisht që ka pas edhe të bardhë dhe kështu, po pas shfaqjes së tij në Berlin dalin mbi 500.000 berlinez në protest kundër apartheidit. Do të thonë, s'ka më të fuqishme diçka se e shkruara, e dëshmuara edhe arti. Diçka e jashtëzakonshme. Pikërisht ashtu. Në këtë rrugtim, planet i keni me kalu Atlantikun, profesor, Është ma shumë se kënaqësi që vull t'i japim në Amerikën mike kësaj kryevepre që vërtet e tha dhe profesor Roberti e kanë cilësuar të tjerë të huajt profesionistat si një vepër e kalibrit evropian dhe botëror. Me qenë se është e tillë, unë nuk di çka duhet me bëma tepër për me hezitu Ministria e Kulturës, Qeveria, Republika jonë ndërdane e përgjakur, me i përkrah këta djemë dhe këto vajzë. Se unë të kemi hangër në iba, po shaka pak po bëj se ti je i rinë krasi me mu. Ja, shaka, se unë dhe të me ngocë pak, unë 65 e më tepër veç i kam bë, kështu që unë e kam fjallën tash po kalej të Robertit e djemë dhe vajzët që janë ka 2-3 vjetë, 25, 30, 32, që janë në vlogun e afirmitetit artistik dhe prandaj këtyre do të mi u dhanë mundësin që këta këtë vepër gjigantet popullit tonë të shumë vujtur dhe liridashës ta
ta shpërfaqin qendrat më të njëjta evropiane dhe botërore dhe vërtet kur të arrin të preket, të sensibilizohet naim i nderuar, miku im i dashur, opinioni evropian dhe botëror përmes kësaj shfaqje artistike shumë dimensionale që ky popull ka vujt shumë. Ky popull ka qenë vërtet me sheku i martirizuar. Ky popull është gati si Feniksi, një herë është vrarë dhe 7 herë është ngjallë. Dhe ky popull meriton shumë më shumë përkrahje nga Evropa dhe bota përparimtare, e jo edhe me tutje t'i bëhet hile dhe të sillen me demagogjit e tyre si që janë sjellë shumë herë evropian për fatin ton të keq, dhe prandaj duhet t'ua bëjmë dije që ne jemi vërtet popull evropian me krejt kapacitetin ton të mundshëm, profesional, intelektual dhe patriotik. Do më planet përveç në Amerikë, cilat janë tjera? Po me pas ndihmën minimalit, thëmë shumë sinqert në të institucioneve tona, ishtë dosht që një buxhet sa dhe i vogël minimal të ndahet enkas për këtë kryevepër dhe të mos ndalet deri në Afrikë, madje edhe deri në Australinë e largët. Do të ishte mirë, të Do të ishte mirë, mos ndalet. Kjo është kryevepër më i mirë. Po, është kryevepër e pavdekshme. Dhe më jeton, sa jeton populli mbi këtë tokë. Të tillë kanë arrit ta bëjnë dhe ta finalizojnë ekipa jonë e shkëlqyshme, unë mburrem me ta, unë thjesht jam fascinu me nivelin disiplinës dhe përkushtimin që e kanë bo. Kur jam shkuar në fillim, në ditët e parë të ushtrime, kur ka filluar Roberti, aq me zemër, aq me shpirt e ka kuptuar idenë time, sa që ka 2-13 orë në ditë kanë ushtruar në im. Në që salën nga salës të kuqe që të kanë qenë ato 2 sallat shtesë që në Pallatin e Rinisë. Na ka ofruar kryetari përparem Rama në Pallatin e Rinisë, ka 2-13 orë në ditë i ushtran, sa që në fillim shumë zërë, nuk e tha për i modestis profesor Roberti, që në fillim shumë e ka pas vështirë të stabilizon, të qetëson aktorët dhe aktorët prej emocionive dhe dhimbjeve që atyre u ka shkaktuar përmbajtja, karakteri përmbajtësojër i kësaj shfaqje. Besoj nderuar na im, disa ditë, për të mos thënë 2-3 javë rresht, ata kanë derë lët, djerës dhe gjak, derisa janë stabilizuar me rolit e tyre artistike. As meritoj një dvarë kërkime. Unë e thamë, asnjëherë nuk është të thamë për të thënë dhe për të dhënë të tërën, se nëse japim krejt e kemi kry. Profesori nderuar, në Svetlana, faleminderit shumë për këtë punën që e bën. Robert, faleminderit shumë që i bashkëngjit punës madhe, edhe krejt ata që e ke, ja ke dhënë fillimisht asaj që fillimisht tingëllon kombëtare, nacionale edhe pastaj artistike e inshallah dhe internacionale. Po e ndjekim, gjithsesi po e mbyllim bisedën me juve me pjesë nga kjo shfaqje që simbolizon dasmën dhe lojën, simbolizon si me thënë është kulminacioni i shfaqjes. Është pikërisht zbërthimi i dedikimit të 1432 fëmijëve të vrarë gjatë luftës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.